Me pyet Basin Shaban, çu po puna që e kanë bërë ata? Pështu, se na s'kena posë me pështu, durën zama. Unë për veti juaj, nashta jam nacionalist. Unë e përgëzoj inteligjencën e Republikës të Kosovës, organet e sigurisë, ata që e kanë bërë një platformë veprimi, domethënë, një plan veprimi, dhe kanë arrit shumë shpejt, domethënë, mi ngrit dronat, edhe me marrë fotografi të qarta, edhe unë po besoj. Po besoj që Evropa, edhe shtetet që kanë dorë, edhe kanë njerëz të inteligjencës, kanë intervenue, edhe për mos me lon, me eskalu situata, edhe me kalun diçka tjetër, e kanë lon një koridor qelë. Unë po besoj që jashtja ka dorë. Edhe plus asoj, çka më ka tërhiq Kureshti kështu me ditë, pelegrind, cilët janë legjitimue, i kanë marrë shënimet. Ata që thuhet që kanë qenë nga fusha e Banatës ose Vojvodinës. Po. Pse bashkëdite? Pse ai armatim rreth kishës? Do të thot aty ka pas më bo një sulm për mrena edhe mu sulmu shteti Kosovës. Me udoja pjesë. Po, më aneksuaj. Mu aneksuaj pjesë. Si krimi e Dasht i Zoti, do më thonë inteligjenca, edhe me shtetet mike se asoj deputetes, asoj angleza, atje që, po, Alicia, do më thonë që e ka informu, aja me ato e ka informu mas pari bashkësinë ndërkombëtare. Po, ka po thire që këtë manastiret me... Absolut. Gjo që i kam pos këto informacione edhe qeveria, edhe qeverita Hashim Thoqës dhe Isa Mustafës që në për manastire është disloku armatim. Ka armatime. Unë e kom pos kontakt edhe me minister punëve të brendshme, Niko, ju më kom zyretina, kom bisedu, s'po du me që i kemna. I ka pos informacionet. Edhe ngritja e krimit, keret informacionet i kanë di. Pse jënë mbulue, edhe jënë hesht, është diska tjetër, është çështje e kohës edhe organeve inteligjent. Unë po them që njerëz profesionist janë në vendin e duhur, janë të veprue, shteti i Kosovës po forcohet, pa marrë parasysh ngjyrime politike aty në konotacioneve që i jepet, shteti i Kosovës po forcohet me njerëz profesionista, se kur të na vinë, domethënë pe shkollave me emën, si pilot, si njerëz të inteligjencës, si njerëz të komsorisë, domethënë që na vinë me grada me ase, shteti i Kosovës ditë për ditë po forcohet. Dhe kjo është e mira që shkovë sërbe, po e din që tash nuk ka të bëj me një ushtri vullnetare, me gjokun që vlan e që i ka dalë në përvijat frontit, që është vetë organizu. Tash shteti organizon. Shteti organizon edhe une jam njëni për aty në njerëzve që bëj thire gjithë herë fondin e sigurisë me financu edhe bëj thire pej qëti emisionit, mos e ndalni ndihmën për fondin e sigurisë, për shkak se sa më e fortë është Kosova. Kombi shqiptar do të forcohet në tanësim përgjithësi. Unë po them pe kondit tem kur e shoh, që nëpërmes Kosovës po forcohet edhe Shqipënia. Bravo, absolutisht. Bravo. Masavan, për mua është dera kënaqësi gjithmonë me qenë, uroj me qenë bashkë me në emision. Sonte patëm pak minuta në dispozicion. Unë të falenderoj shumë që ke gjetë kohën edhe mundësinë. Ishte kënaqësi, me qenë se që po them të drejtën tash për gjithë shikuesit edhe gjithë njerëz që më njohin edhe që e dinë se çfarë retorike dhe çfarë fjalori përdori unë. Unë televizionet tona nuk i kam në huj edhe nuk i përcilli pak shumë. Sadri, nëse një televizion serioz, një gazetar hulumtuz shpërndon lajme të rreme, godet në nerbrez dhe bën informim, keq informim. Dije që është rreziku më i madh sepse gjithçka qitet në kryq. Bindjet politike duhet me u nda pe qëllimeve kombëtare. Nëse ne duhet, unë kam një shok në TikTok edhe në jetën e përditshme, dje ka bërë një deklarat shumë të fortë në protestë në Tiranë, është Meçan Zotaj. Është pjesëtari i ushtrisë shqiptare të Kosovës, i plagosur, edhe ka bërë një thirrje për Edi Ramën, është thirrje shumë e pastër, me bazë edhe me kom në tokë. Mos na detyrojnë, edhe mos na shtyn me marrë hapa ekstrem, për shkak se Kosova nuk është veç një partije, një individi, është e gjithë edhe Shqipëria, është e gjithë shqiptarëve. Është e gjithë shqiptarëve, nëse neve s'luftojmë tonë si shqiptarë
për të anësinë e kombit tonë, atëherë jemi shumë në rrezik. Respekt për juve, faleminderit Faleminderit shumë. shumë. Albert, përfundi mesazh. Fajtuana me mesazhin e mikut tim të ka hershëm edhe besoj që vërtet është gjithherë është mirë me qenë bashku në kauzën në ideale të lera tona të përbashkëta, edhe vërtet po mendoj që si në asnjë vend tjetër në Kosovë, në veçanti u bën shumë përqarje edhe krejt për shkak